Bilanci i vdekjeve nga tërmeti i dytë brenda muajit që tronditi Meksikën ka mbritur në 273, sërish mund të mos jetë ai përfundimtari. Ekipet e shpëtimit po kërkojnë ethshëm në përgërmadha për të mbijetuar. Besohet se vetëm në Mexico City ka të paktën 10 ndërtesa në të cilat gjenden 9 njerëz të bllokuar. Numri i ri i vdekjeve u njoftua nga zyra e presidentit dhe shefi i emergjencave civile. Ndërsa operacionet e shpëtimit kanë hyrë në ditën e tretë, një pjesë e madhe e vëmendjes vazhdon të mbetet e përqendruar tek shkolla Enrique Repsamen në kryeqytet, ku gjatë natës u nxor trupi pa jetë një mësueseje. Më shumë se 500 trupa ushtarake dhe 200 oficer policie vullnetar kanë punuar pareshtur në atë zonë dhe përpjekjet e tyre u shpërblyen me nxjerrjen e 11 fëmijëve të gjallë. Fatkeqësisht 19 të mitur të tjerë dhe 6 të rritur vdiqen nga shembja e shkollës. Besohet se nën rënoja mund të jetë ende një punonjës i saj. Punonjësit e shpëtimit i kanë kërkuar kalimtarëve të mos bëjnë shurm kur ecin aty pranë, me qëllim që të dëgjojnë thirrjen e të mbijetuarve. Besohet ndërkohë se mund të jenë edhe 30 persona të bllokuar brenda një bloku 6 katësh apartamentesh dhe zyrash.